Dëgjojmë një thënie, ne duhet ta analizojmë dhe të pyesim pse kjo thënie erdhi tek unë dhe të bëjmë teknikën e lirimit për atë thënie. Të shohim se a keni harmonizim me atë kuot, me atë thënie, që ju të dini më shumë dhe është shumë e kuptoni se çka do të thotë liria. Pse të vuani? Pyet e vete. Bëj pyetje vetes tënde. Sepse në çdo ditë, nëse flisni me qenje tjera humane, por ne të gjithë jemi një, në çdo gjë është versioni yt. Në çdo gjë që vjen tek ju, njerëz, lule, libra, audio, çdo gjë që vjen tek ju është reflektimi juaj në këtë botë. Kjo ju ndihmon juve të kuptoni se kush ju jeni. Mund të theni kështu dhe të thoni unë jam kështu. A shikoni pas të dukshëm, a jeni të gatshëm të ecni një mile ekstra? A jeni të gatshëm të dini të keni më shumë dituri, të kuptoni atë që e lexoni, të kuptoni atë që e dëgjoni, të kuptoni atë që e shikoni? A keni kuptim të asaj që e shihni? A keni kuptim të asaj që ndjeni në mendje, trup të shpirt? A kuptoni? A dëgjoni? A jeni prezent? A jeni në të tashëm? Është shumë e rëndësishme në jetë që të ngadalësosh. Unë e di se jeta ju kërkon juve dhe ju doni të shkoni më shpejt e më shpejt. Po. Por kur ju merr një dituri, është mirë që ta mbani mend se duhet që nga dalë ta kuptoni diturin. Mbaj mend, jeta nuk është një garë, ju e keni kohën tuaj dhe hapësirën. Diçka që s'mund ta kryoni në këtë jetë, mund ta kryoni në jetën tjetër. Sepse jetëgjatësia juaj është shumë e madhe se sa që ju mendoni. Por sa më shumë që të pastroni, të bëni lirime, ju do të keni kuptime se kush ju jeni. Dhe mbajeni mend. Mendja juaj është gjithkund, në gjithë trupin tuaj. Është një energji, fush energjie. 99% e trupit tuaj është pa asgjë, vetëm 1% është materje. Dhe kjo është shpirti juaj, dhe shpirti juaj e ka gjithë trupin tuaj. Shpirti juaj nuk është vetëm në krahëror, por është gjithka. Dhe energjia është gjithka. Shpirti juaj është shumë. Ti je gjithçka. Shpirti yt është paraqitja juaj dhe ajo paraqet çdo gjë që ka shpirti juaj. Dhe atë që e dini, është mirë ta kuptoni se shpirti juaj nuk është vetëm brenda trupit tuaj, por është rreth teje, duke krijuar këtë realitet që ju e jetoni. Ju e konceptoni veten si një, por ju jeni shumë që shihni rreth juaj. Prandaj është e rëndësishme që të doni, të vlerësoni dhe të jeni mirënjohës për njerëzit që shikoni në jetën tuaj, sepse kjo është në filmi i shpirtit tuaj që ju e krijoni në jetën tuaj. Dhe kjo është për më të mirën tuaj më të madhe. Sa më shumë që ju të zgjidhni që të doni të tjerët, por mbajeni mend, nuk ka zgjedhje të mira ose të këqija, por ka vetëm zgjidhje. Dhe në qoftë se iritoheni, liroheni, sepse do të fitoni më shumë nga ajo në jetën tuaj. Sepse çfarë doni ju do njuve. Prandaj punoni me veten, pastroni veten aq më shumë sa të mundni. Disa lajme të gjin. Është mirë që të hyni në webfaqen e gjin dhe të dëgjoni audio. Ka shumë audio. Dëgjojeni çdo të shtunë. Qëndroni të ndërlidhur me sistemin dhe kur i dëgjoni, unë dua të ju jap disa gjëra për këtë.
Gjithashtu do të ju inkurajoja shumë që të merrni pjesët e arta të Kevinit dhe këto shkrime nga Kevin që do t'i merrni çdo muaj, me të vërtet do të ju ndihmojnë që të arrini dhe të finalizoni procesin. Dhe kështu do të mjeshtroni më shumë bazat dhe do të filloni që të ngatarsoni, të mendoni për të. Dhe jo vetëm të perceptoni, oh, okay, unë e lexova, por do të hyni në një thellësi. Sa më shumë të hyni në thellësi, aq më shumë ju do ta kuptoni se kush ju jeni. Në qoftë se ju vetëm e shikoni nga jashtë, nuk hyni në thellësi dhe do të jetë më shumë sfidë që ta kuptoni se kush jeni dhe kush doni të jeni. Prandaj unë ju inkurajoj të shkoni në këtë legaldefense.com. Në qoftë se nuk e dini, atëherë mund të keni edhe trajnime pa pagesë me Johanin. Mund t'i shkruani në Facebook. Në qoftë se do ta paguani këto gazetat mujore e pjesës atë arta nga Kevin Trudeau, ju do të keni trajnime pa pagesë nga unë, Johan Hendricks. Gjithashtu kur të dëgjoni, dëshira juaj është urdhëri juaj. Dëgjoni edhe niveli 1, 2, 3, 4, 5, 6 në gjin. Dëgjoj audiot, webinaret dhe librat. Ngadalëson në procesin. Shkruaj. Qfar mësove nga ajo? Për shembul, e dëgjoni dëshira juaj, urdhëri juaj, CD1. Shkruaje në ditarin tëndë. Qfar fitova nga kjo audio? Dhe çfarë më pëlqeu më shumë. Dhe kështu ju do të kuptoni më shumë. Nëse dëgjoni CD1 të Your Wish is Your Command dhe nuk shkruani asgjë. Por në qoftë se do të filloni të shkruani, ju do të bëheni një me dëshirën juaj, është urdhri juaj. E njëjta me libër. E lexoni një kapitull, shkruaj çfarë të pëlqeu më shumë dhe shkruaje pse. Pse ndalo në procesin dhe kërko. Gjithashtu bëj detyra se çfarë do të thotë kjo. Pra çdo gjë që ti bën mund të shkosh tek dëshira juaj, urdhri juaj, tek trajnimi themelor i suksesit. Çfarë të pëlqeu më shumë? Shprastir dhe kështu do të filloni të kuptoni se çfarë kuptuar nga kjo CD. Dhe kjo do të zgjeroj diturinë tuaj dhe do të ju nxjerr nga ajo që dini. Sa më shumë që të dini, aq më shumë ju do ta kuptoni dhe do të ju kujtohet se kush ju jeni. Shko tek dëshiria juaj, urdhëri juaj, gjithashtu tek trajnimi themelor i suksesit. Çfarë të pëlqeu më shumë? Bëhet çdo kapitull, çdo libër, çdo webinar, çdo CD ose çdo audio që e kuptoni, sepse ashtu do të kuptoni më shumë. Kur ta shkruani, lexoni ato dhe pastaj shkruani përsëri dhe do të kuptoni më shumë. Dhe kështu do të bëheni një krijues më i fuqishëm. Ju jeni në procesin krijues. Kjo është një këshill shumë e fuqishme, bëj më shumë detyra. Nuk duhet të shkruash fjalë pas fjalë, vetëm dëgjoj çfarë të pëlqeu më shumë, çdo CD, çdo event. Dhe kjo do të ju dërgoj në një gjendje më të thellë të diturisë. Dhe momenti i bukur është se kur të jeni një sfit, të keni një fatkeqësi që do t'ju ndodhë në jetën tuaj, atëherë del shpirti dhe çdo gjë do t'a paraqitni.
do të jeni të lumtur dhe të jeni falendërues, mirënjohës dhe vlerësues sepse trajnimi funksionon dhe funksionon. Por kur ju të mjeshtroni bazat dhe të arrini në kuptimin, shumica nga ju vetëm jeni në gjendjen se dini për trajnimin, por ju do të hyni në diturinë e vërtet, kur magjia do të filloj të paraqitet në mënyrë magjike dhe ju të zgjeroheni në një mënyrë më të shpejtë. Vetëm bëje një ditar, bëje këtë dhe puno çdo ditë dhe bëju versioni më i mirë i juaj dhe duajeni veten në këtë proces. Si që e dini, Dream Weekend është duke ushitur në Las Vegas. Ju inkurajoj të jeni aty. Dhe nëse keni talent që duni të ndani me botën, atëherë dërgojani këtë tek Gjin. Nuk duhet të jeni perfekt. Vetëm bëje, vepro, do të bëheni më i mire, më i mirë në proces. Ju do të i kaloni atë nëse mendoni se si jeni i mirë, mjaftueshëm. Do të ju bëj më të fuqishëm. Në jetë do të prengosesh, por jo aq shumë. Sepse ti do të zgjedhish se çfarë ti do të bëhesh dhe të bëhesh talenti i jetës tënde. Cili është talenti juaj? Dhuro, bëj, vepro, sepse secili nga ju ka diçka që t'i jap kësaj bote. Dhe ky talent dhe kjo dhunti, ti nuk duash që ta marrësh në varr, por duhet që ta ndash me botën në këtë format që e ke tani. Nuk brengosen sa bëhesh më i mirë e më i mirë çdo ditë. Nëse ti kënaqesh dhe argëtohesh dhe e bën atë që don, njerëzit ngjarje do të vinë në jetën tënde dhe do të ndihmojnë që ti të arrish eksperiencën që kërkon. Vetëm të kesh guximin dhe të mos kesh limitime që ta bësh atë që do ta bësh në jetën tënde. Sepse nëse e bën me gjithë zemër, do të jetë e përsosur gjithashtu. Librat që i paraqes është po M Pem Grouts. Që quhet ju dy. Sepse ka eksperimente të ndryshme që ta bëni ligjin e tërheqjes të prekshëm dhe ta shikoni a funksionon. Do me thonë e në 4 orë ose ju në 4 orë, nëse e kërkoni do të jetë një libër shumë i fuqishëm, sepse ju do të arrini më shumë kuptime për gjërat në jetën tuaj. Dhe nëse i merrni këto libra, ata kanë krijuar mjete nga gjërat e çdo ditshme. Ju mund të bëni të njëjtën me dëshirën juaj, është urdhri juaj, me librat, me audiot, me webinaret, që të bëni një mjet. Dhe në Google Drive mund t'i vendosni të gjitha këto mjete. Dhe në qoftë se doni të bëni mentor, trainer, të shkoni në nivelin tjetër. Ju e keni mjetet tuaja nga të cilat ju do të gjeni diçka që do t'ju ndihmojë juve që ta keni mjetet e duhura. Do të ta dini se ku ta bëni këtë ushtrim, si ta bëni këtë ushtrim. Dhe kur e bëni këtë, ju do t'i përdorni këto mjete më shumë. Nëse keni shumë mjete, por nuk i përdorni, pse i keni krijuar atëherë? Mjetet janë aty që të përdoren, të vlerësohen dhe të përdoren çdo ditë. Se atëherë arrin magjia duke i aplikuar këto mjete në jetën tuaj dhe të jetoni me principet dhe të jeni pjesë e trajnimit që e pranoni.
është një libër që quhet Pam Grout. I tu sepse ka shumë ushtrime dhe eksperimente që mund të bësh. Dhe jeta është që të përjetosh me eksperimente, shumë mirë. Dhe hapi i fundit, do të bëjmë tapping, që të jeni të palimituar, dhe ju jeni i palimituar, ju jeni i përjetshëm, dhe çfarë do që ju të keni tani, do të jetë gjithmonë me ju. Dhe le të fillojmë të bëjmë tapping në pjesën e karates. Merë frymë thellë. Dhe nxirë. Dhe merë frymë thellë. Dhe përsërit pas meje. Unë zgjedh të jem i palimituar. Unë zgjedh që të jem i palimituar. Unë zgjedh që ta dua dhe ta pranoj veten time. Unë zgjedh që të jem i palimituar. Unë zgjedh të dua dhe të nderoj veten tuaj. Dhe kur e them atë, një pjesë e mi e imi a friksohet, duke pyetur se çfarë është në të vërtetë e mundshëm. A mund të t'ja dalë kësaj? Unë zgjedh të jem i palimituar në trup, mendje dhe shpirt. Unë jam. Dhe unë zgjedh thellësisht dhe tërësisht të dua dhe të pranoj vetën time. Dhe të gjithë ata njerëz që vendosin limitime mbi mua, dhe të gjithë ato njerëzit që vendosin limitime në mua, ato e bëjnë ashtu nga friga e tyre. Dhe unë e zgjedh të jem e lirë në mendje, trup dhe shpirt. Unë jam. Tani tek pjesa e vetullave, syritret, unë zgjedh të jem e lirë anë syri, unë e zgjedh të jem e lirë në mendje, trup dhe shpirt. Por syrit nuk është e zakonshme si unë ndjehem. Unë ndjej se kam shumë limitime. Dhe përderisa çdo që të thuhet, këto limitime janë të mia. Dhe unë e zgjedh që të mos i argumentoj ato. Unë e zgjedh që të liroj kufit në mendje, trup dhe shpirt. Unë jam. Dhe ndoshta kjo më gjen. E gjithë kjo frikë se kjo është e mundshme. E gjithë kjo frikë sa mund të jetë e mundshme gjatë historisë. Ka njerëz të cilët i kanë skëputur kufit. Dhe unë të njëherë jam e inspiruar nga ato. Jam e inspiruar nga ata. Dhe ndonjëherë ndjehem i mbyllur. Dhe ndoshta unë jam me çdo mendim të ndryshëm sa i përket kësaj. Dhe pjesa ime ja mund të thotë. Faleminderit Zot. Unë nuk jam një nga ato njerëz. Sepse ata duan që të luajnë shumë të voglën. Dhe unë më zgjedh që të pastroj frigën që më mban të ngencur në mendje, trup dhe shpirt. Unë jam. E gjithë kjo frikë se çfarë mund të ndodhë. Në qoftë se unë do të isha një qenie palimituar në mendje, trup dhe shpirt, që ti je, a do të bëja gjëra të këqija.
Unë zgjedh që të pastroj çdo frikë sa i përket kësaj, sepse njerëzit bëjnë gjëra të këqija nga frika. Nëse unë do të isha i palimituar, nga çka do të kisha frikë? Unë mund të bëj gjëra të jashtëzakonshme, të mira dhe të mrekullueshme në mendje, të trup dhe shpirt. Dhe në qofë si vetëm i largoj kufit e limitimeve të mija, unë mund të bëj që të liroj veten që të bëj gjëra të mira dhe të mrekullueshme në botë, për mua dhe për të tjerët. Dhe unë zgjedh të jem i pakufizuar. Dhe unë zgjedh të jem i palimituar në mendje, trup dhe shpirt. Unë jam. Mbylli sytë. Merë frimë thellë, dhe nxirë, dhe merë frimë thellë, mbaj frimën, dhe thuaj në mendjen, unë jam i pakufizuar në vlerësim, dhe nxirë jashtë, dhe merë frimë thellë, mbaj frymën dhe thuaj në sytë e mendjes, unë jam i palimituar dhe një vështrues dhe jam vlerësues dhe nxirë jashtë. Dhe merr frymë thellë. Mbaj frymën, po unë jam një vështrues i palimituar në vlerësim dhe nxirë jashtë. Dhe merr frymë thellë. Unë jam një vështrues në vlerësim. Unë jam një vëzhgues në vlerësim. Dhe nxirë jashtë. Dhe ktheu në frymarrjen normale dhe ndjeje në mendje, trup dhe shpirt se je një vëzhgues i vlerësimit dhe shiko në sytë e mendjes tënde, në dhomën që je, në vendin që je. Dhe shikoj se si ky vlerësim është në dhomën tënde dhe shikoj të gjithë detajet në dhomën tënde, krevati, karikja, dritarja, vështroje dhomën me vlerësim. Ndjeju i sigurt dhe i mbrojtur dhe u thequr nga hynorja. Dhe shikoj këtë rjedhë duke vështruar në vlerësim të jesh i falenderues dhe vlerësues. Dhe vetëm shikoj në gjallërishëm çdo detaj dhe të jesh vlerësues. Ti e ndjen çdo detaj, sepse ju jeni një vëzhgues vlerësues. Dhe tani ju dal nga dal, dilni jashtë vendit tuaj, kudo që të doni të shkoni, vetëm shkoni atje tani, mund të jetë diku në këtë planet të bukur, mund të jetë jashtë këtij planeti, mund të jetë në univers, në kosmos. Vetëm shko atje si një vëzhgues, vlerësues. Shko ku duash që të shkosh. Mund të shkosh në jetën e kaluar, në jetën e tashme, në jetën e ardhshme. Kudo që do të shkosh, shko tani, sepse nuk ke kufizime, je i përjetshëm, ti nuk ke fund, ti gjithmonë rritesh, gjithmonë zjerohesh. Mund të shkosh kudo që do të shkosh, që të takosh artistë të njohur, publisher, njerëz të mençur, mentor, guru. Mund të takosh Napoleon Hilli, mund të takosh Esther Hick, Abraham, Ibrahim, cilin do që ta njihni, mund të kërkoni atë person, mund të takoni Gandhi, Nën Teresën, Bill Gates, Steven Jobs, Dale Carnegie, Henry Ford, cili do që ti do të jesh, mund të shkosh tani tek ai person dhe ju jeni atje. Me vëzhgim vlerësues, ju bisedoni me atë, dhe e bëni me gjithë dashuri, sepse ju jeni i gjithë ditëshëm, i gjithë dashur.
Dhe gjithë kujdesshëm. Dhe tani nuk e kufi, ti mund të shkosh tek mastermendja. Të gjithë njerëzit që jetojnë, që nuk jetojnë, që kanë krijuar një mastermendje të fuqishme. Sepse të gjithë këto njerëz janë një, sepse e çdo gjë është një. Ne të gjithë jemi një dhe jemi të lidhur. Dhe ju vëzhgoni në vlerësim, dhe ju vëzhgoni në vlerësim. Dhe ju mund të shkoni kudo që zemra juaj të dëshirojë. Mund të shkoni në galaksi të ndryshme, në kosmose, në planete të ndryshme, tek specie të ndryshme. Mund të vëzhgoni me vlerësim kafshët. Mund të vëzhgoni një lule të bukur, një dru, një gur, ose çdo objekt që ti do që ta vëzhgosh me vlerësim. Dhe ju e ndjeni se jeni thellësisht të lidhur. Dhe ju vetëm duke e ditur se jeni të lidhur. Dhe kjo informacion është i downloaduar në çdo qelizë të trupit tënd. Dhe ju e kuptoni më mirë se kush ju jeni. Dhe ngadalë ju ktheheni në vendin e dashur ku jeni tani. Dhe kur të ktheheni tani, brenda jush, brenda trupit tuaj, sepse shpirti juaj është në trupin tuaj dhe trupi juaj është e bërë nga shpirti, dhe ju jeni sigurt. Dhe çdo herë kur ju të doni dituri dhe mençuri, ju mund të dilni nga trupi juaj dhe të vëzhgoni me vlerësim. Dhe kur të ktheheni, mund të thoni faleminder, faleminder, faleminder. Dhe kur të ktheheni, thoni faleminder, faleminder, faleminder. Unë e di se kishit një eksperiencë të mahnitshme të vlerësimit. Ju mund të keni jeni dhe bëni çdo gjë që zemra juaj dëshiron, sepse ju jeni të lirë të bëni, të jeni dhe keni çdo gjë që ju doni në jetën tuaj. Dhe bëheni këtë gjithmonë ose her pas her, vetëm bëheni një vëzhgues i vlerësimit, vetëm vlerësoni dhe dilni jashtë. Sepse në fund të ditës kur shkoni në shtrat, shpirti juaj del nga trupi, sepse shpirtit i duhet ajo liri. Shpirti do të jetë në trup, por gjithashtu do të pastrojë. Nuk do trupi të pushoj, por shpirti do të pushoj. Dhe në atë moment, trupi e shëron vete në këtë proces. Dhe është një eksperiencë e bukur. Dhe kjo gjendje që mund të përjetosh me meditim, mund të lësh trupin dhe të shkosh kudo që do të jesh. Dhe të kesh një eksperiencë të mrekullueshme të vlerësimit. Dhe bëj këtë shpesh, sepse kjo do të tregoj se ti je një qenie e përjetshme, shpirtërore, dhe ti mund të kesh, jesh dhe bëhesh çdo gjë që ti dëshiron dhe mund të shkosh kudo që ti do dëshirosh. Dhe të fillosh të vlerësosh çdo gjë në jetën tënde. Të jesh i sigurt, i mbrojtur, sepse çdo natë kur shkon në gjumë, shpirti juaj e lë trupin. Dhe trupi dhe shpirti jut mund të kënaqet. Jeni falendërues mirënjohës që shpirti juaj e zgjodhi këtë formë fizike. Ju falenderoj. Perfekte. Fjalia e javës. Mbaje këtu. Mbaje këtë. Nuk është puna juaj që t'i mësoni të tjerët, ose është puna juaj të inspironi të tjerët. Mos u thua ju duhet ta mësoni këtë. Vetëm kur ata të ju pyesin, atëherë ti do të ju japësh atë që e kërkojnë. Gjatë ditëve tuaja, bëni pyetje të mira, kuptoni, të bëni dallimin dhe vetëm kërkojeni diturinë dhe mençurinë brenda jush. Nuk është punë e juaj që t'i vendosni religion, besim ose të vërtet dikujt. Është vetëm për ju, është vetëm për ju dhe për njerëz që duan ta pranojnë atë dituri dhe atë mençuri që ju e keni. Ju sigurisht mund të mbjellni farë
nga dashuria dhe nga e mira juaj, por lejojmë që ato të vinë tek ju dhe të bëjmë pyetje, sepse kur ato do të jenë të gatshëm, do të vinë tek ju në kohën e duhur. Nuk është puna e juaj që t'i bindni ato, sepse kështu e forconi veten dhe kur bëheni forcë, kjo nuk është diçka që do të bëj mirë ty. Kur koha të jetë e duhur, ato do të vinë tek ju, vetëm jeni falendërues, mirënjohës dhe vlerësues dhe qëndroni në vlerësim, vetëm jeni një vështrues, vlerësues dhe vlerësoni. Krijo kuriozitet, inspiroj ato do të vinë tek ju. Ato nëse nuk kanë nga dishmëri për të mësuar dhe ndryshuar, ai person të tregon se ti nuk je i mësueshëm dhe i vlerësueshëm. Prandaj ti duhet të bësh lirime. Nëse ato nuk duan të mësojnë, nuk është punë jote që ti bindish ato ose ti detyrosh ato. Shko thellë në brendin tënde dhe filloj dhe të gjesh tek ti brenda ajo që do ta mësosh të tjerëve, mësoja vetes. Nëse nuk të pëlqejnë gjëra, atëherë duhet të shkosh në shtëpi dhe ta zgjedhësh atë brenda teje. Në qoftë se ke një aha moment, atëherë radhën tjetër kur do t'i takosh ato janë rritur dhe zgjeruar, sepse ato janë ju. Ti nuk je një pikë në oqean, por je gjithë oqeani në një pikë. Ti je shumë, mjaftë e kontrollove botën e jashme, kontrollove botën e brendshme dhe i falendërues mirënjohës, sepse çdo njeri që është rreth teje të rikujton se kush je ti dhe të thuash, jo, ai e bëri, ai duhet të ndryshoj. Jo, ti duhet të ndryshosh. Mëso, shfaq, i bëj dhe ke. Dhe riedukoj veten, mbaj mend. Çdo ditë puno me veten. Mendo, ngadalso dhe bëj zotim me veten tënde që të bëhesh versioni më i mirë i ti. Dhe ti nuk je këtu që të mësosh të tjerët, ty detyrosh të tjerët, por vetëm je për të motivuar dhe për të inspiruar. Përdoreni këtë që e mësuat sot gjatë bisedave me të tjerët, kjo do të ju ndihmojë që të mbështroni bazat. Dhe përdoreni këtë, është shumë e fuqishme. Libri të cilën dua që ta theksoj është funksionon. Një libër i kuq i vogël që bën ëndrat tua reale. Nëse ju e dini çfarë doni, ju mund ta keni. Për shembull, ndoshta e dini titullin, funksionon libri i vogël i famshëm që i bën gjërat të realizohen. Gjithmonë bëje që ëndrat e mia të realizohen, bëje për veten të, ëndrat e mia realizohen. Por nëse nuk besoni, ju mund ta thoni përsëri e përsëri me fuqi të vullnetit. Por ti nuk je i mësueshëm dhe i trajnueshëm. A je i sigurt se me të vërtetë ju besoni në atë thënie? Vetëm shpejtëtoje procesin, merr frymë thellë me hund dhe thuaj në sytë e mendjes, po unë i liroj të gjithë bllokimet, me ëndrat e mia realizohen në të gjithë drejtimet e kohës dhe nxirre. Dhe merr frymë thellë, unë i liroj të gjithë bllokimet emocionale pozitive dhe negative. Ëndrat e mia realizohen në të gjithë drejtimet e kohës dhe nxirre jashtë. Dhe merr frymë thellë. Po, unë jam e lumtur, falendëruese, mirënjohëse se ëndrat e mia realizohen dhe nxirre jashtë. Kjo do ta shpejtojë harmonizimin me sistemin tuaj të besimit, se ju jeni të harmonizuar. Gjithashtu, në qoftë se ju nuk jeni në harmonizim me ato që është e shkruar në libër, atëherë me frymë thellë dhe thuaj, po, unë i liroj
të gjithë bllokimet emocionale pozitive dhe negative me shkrimtarin e librit dhe thuaj në sytë e mendjes, unë jam shumë e lumtur, falenderuese, mirënjohëse se ky shkrimtar ka shkruar një libër të jashtëzakonshëm, se unë mund të realizoj ëndrat e mia. Gjithmonë liro dhe zëvendëso. Dhe Napoleon Hill gjithmonë flet, në qoftë se nuk i plotëson boshllëkun, atëherë negativja do të hyjë, sepse ka më shumë hapësirë të zezë ose errësirë ose në qoftë se mund ta bëni edhe me të gjithë titujin me frymëthem, po unë i liroj të gjithë bllokimet emocionale pozitive me librin e famshëm dhe të kuq që i realizon të gjithë ëndrat e mia dhe merr frymëthell dhe nxirre jashtë dhe merr frymëthell. Po, unë jam shumë e lumtur, falënderuese dhe mirënjohëse që është ky libër i famshëm, i kuq dhe i vogël që i bën të gjithë ëndrat e mia të realizohen. Dhe kështu mund ta shpejtoni procesin, mund të merrni më shumë nga ky libër. Po, jam shumë e lumtur, falenderuese dhe mirënjohëse, se nëse e di atë që dua, unë mund ta kem. Mund të bëj shlirime me librat, me audiot, me webinaret, çfarë mësuat, çfarë ju pëlqeu më shumë. Dhe kjo ju ndihmon që të harmonizoni veten me versionin më të mirë tuajit. Është edhe një libër tjetër, është libri i vogël i kuq i cili i realizoi të gjithë ëndrat. Çfarë dëshiroi Jimmy ishte e tij. Në qoftë se ende duhet të mendoni, çfarë Jimmy kërkonte në këtë libër të vogël? Atëherë je në gjendjen u di për librin, por ti nuk e din diturinë e librit. Çfarë gjimi dëshironte të ishte e tija? E dini përgjigjen? Nëse nuk e dini përgjigjen, atëherë hape shampanjën, sepse ti duhet të kthehesh dhe do të lexosh librin, sepse ti nuk je në gjendjen e diturisë për librin. Asuna, kur shkoj të kjo dhe them, oh, unë e di këtë. Nuk e di diturin ende, duhet të punoj ende që ta kuptoj mirë. Qfar gjimi kërkonte që ishte e ti në librin, funksionon në librin e vogël të kuq dhe të famshëm që realizon ëndrat tua. Dhe nëse nuk e di përgjigjen, vibracioni, dituria, mençuria nuk është bërë një me vibracionin e atë nësuaj. Dhe kështu ti do ta kuptosh sepse gjërat nuk shkojnë shpejt si ti don, sepse nuk janë në vibracionin tënd, në mendjen tënde, në trupin tënd dhe në ADN-n tënde. Çfarë xhimi donte që është e ti? Ai donte një red roster të re. Nëse e dini, nuk e dini përgjigjen, bëje lirimin me frymëthell, po unë i liroj të gjithë bllokimet, unë nuk e dija përgjigjen në të gjithë drejtimet e kohës. Dhe nxirre, dhe me frymëthell, po i liroj të gjithë bllokimet negative, çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem më i thellë në diturinë, në të gjithë drejtimet e kohës dhe me frymëthell. Po, unë jam shumë e lumtur, falenderuese dhe mirënjohëse, se çdo ditë në çdo mënyrë të gjithë librat, audiot, eventet dhe seminare bëhen një me vibracionin tim. E përsosur, bëjeni këtë shpesh, punoni në këtë. Bëjeni që të jetë një me vibracionet tuaje dhe kur të bëheni një me këtë vibracion, kur të arrini atë dituri të duhur, ju mund të krijoni të gjithë diturit në jetën tuaj. Dhe kështu duhet të jeni falenderues, mirënjohës dhe vlerësues që ju jeni një manifestues. Dhe kjo i liron vibracionet tuaja. Çdo gjë që për të cilën ti ke nevojë është brenda jush tani. Webinaret i lirojnë
Limitimet, audiot i lirojnë, limitimet, trajnimin e gjin i liron limitimet. Ju jeni plot dhe komplet dhe shkruaj planin nga libri funksionon me atë që është e rëndësishme, gjërat dhe kushtet që ju me të vërtet i doni. Pyete veten, çdo ditë, çfarë unë me të vërtet dua? Çfarë unë me të vërtet dua? Kur të merrni përgjigjen, atëherë do të paraqiten modele që do të kthehen dhe do të thonë, unë dua para. Para, para, para. Këto janë modelet. Unë me të vërtet dua para. Pse i don parat? Atëherë do ta keni përgjigjen. Pyet pse dhe pse dhe pse dhe do të arrish në momentin aha dhe ju do ta gjeni pse në tuaj. Sepse parat nuk është për parat. Unë dua për jetimin. Pyet e vetën përsëri e përsëri, një herë në ditë. Çfarë unë dua? Çfarë unë me të vërtet dua? Çfarë unë me të vërtet dua? Kjo do të ju ndihmojë që të arrini në kuptimin më të e vërtetë të asaj që ju me të vërtet e doni. Ju jeni këtu që të rizbuloni se kush ju jeni, të mbani mend se kush ju jeni. Por kjo do të ndodhë vetëm nëse bëni pyetje të flisni me veten tuaj. Shkruaje në letër për rëndësinë e gjërave dhe sendeve që ju me të vërtet i doni. Mos u friksoni nëse doni më shumë, sepse universi ka bollëk dhe nuk ka fund. Dhe nuk ka detyrim dhe forcë. Dhe nëse ju ndjeni se keni frikë të doni shumë, ose keni lakmi, ose gjelozi, bëj lirime për këtë. Kjo është shumë e rëndësishme. Shkruaji gjëra që i doni. Pa kufi, shkruajni, vetëm shkruajni, ato që ju i doni. Dhe ajo që duat të bëni, kur të keni shkruajtur të gjitha ato gjëra që i doni, atëherë pyesni pse i doni këto. Shkruani këto, shumë e fuqishme. Dhe çdo përgjigje që do ta keni, pyetni pse. Dhe shumë shpesh ju do ta shikoni, ndoshta ato gjëra që ti i doni, janë ato momente që do të ju japin momentin aha dhe ju do të keni një fotografi më të madhe të asaj që ju me të vërtet e dëshironi në jetën tuaj. Dhe në fund të ditës nuk është ajo që unë dua, por që e kërkoj, por atë që e dashuroj. Në qoftë se ti ke blokime, atëherë liroj me atë që thua se don. Dhe pastaj i thuaj, unë jam falendërues mirënjohës për atë që dashuroj. Shumë e fuqishme. Ndryshon listën çdo ditë, duke shtuar. Ju çdo ditë rriteni, nëse nuk rriteni, ju jeni të vdekur, por edhe nëse vdesni, përsëri rriteni dhe zgjeroheni, sepse ju ende krijoni këtë realitet. Dhe kur shkoni në qiell, ju përsëri mund të krijoni, por jo në këtë realitet, vetëm të qartësohemi. Ju zgjodhët që ta krijoni këtë realitet, hologramin tuaj. Sepse kur ju e bëni këtë listë, e bëni këtë çdo ditë, 5 minuta, 10 çdo ditë, shkruaj gjërat që i do dhe shikohet se cilën pse e don. Dhe përderisa e gjen përgjigjen pse, atëherë shkruaj çdo ditë derisa ta bësh të duhurën. Dhe kur e bën këtë, ju arrini në kuptimin e thellë të asaj që ju e kërkoni në jetën tuaj. Jo atë që e mendoni. Mendja juaj nuk e din çka është e vërtet dhe jo e vërtet. Ndoshta është logjike,
ajo që ti me të vërtetë do, për këtu në zemrën tënde, në shpirtin tënd, ju me të vërtetë do ta kuptoni përgjigjen e duhur. Shkruaj në letër gjërat dhe kushtet që ju me të vërtetë i doni. Mos keni frikë të doni shumë, të jeni pa limitime, shkruani të gjithë gjërat që i doni. Në letër të bardhë, në laps të kaltër, ndryshoni këtë çdo ditë, pyete veten çdo ditë pse dhe të arrish tek përgjigja pse. Derisa të arrini atë që është e duhur, dhe mbaj me, gjithmonë është e përsosur, por ju vetëm doni të bëhet më e mirë në çdo mënyrë, ju nuk doni të dekurajoheni. Ju keni gatishmëri për të ndryshuar në këtë moment. Gjithmonë të jeni ndryshimi që do të ju realizoj dëshirat. Kështu ju do të rriteni dhe do të zgjerohani. Këto janë rregullat e arritjeve. Të shkruash listën. Shkruaj listën, mendo për listën dhe mos fol më askën tjetër përveç me fuqinë më të madhe dhe fuqia më e madhe jeni ju. Dhe ju do ta shikoni këtë me qartësi çdo ditë në mendje, trup dhe shpirt, se bota do të bëhet më e madhe dhe më e madhe dhe ju do ta kuptoni çka doni të bëni në jetë, pse jeni këtu, çfarë doni të bëheni dhe ku shkoni. Dhe çfarë mund të kontribuoni në këtë realitet të mrekullueshëm në të cilën jeni ju? Bëni listën të gjithë gjërave që doni, lexoni ato. Pyetë vetëm pse doni atë që doni. Pyetni përsëri pse dhe gjyrmoni thellë, thellë, thellë. Sa më shumë të gjyrmoni, ju do ta kuptoni më shumë se kush jeni. Atëherë dyert do të hapen, mundësitë do të vinë në jetën tuaj. Jeta juaj do të ndryshojë në mënyrë të jashtëzakonshme, do të jeni më modest, më i mësueshëm, do të dini më shumë dhe do të largoheni nga gjendja e konfuzionit dhe do të jeni në një gjendje të përndritur, të plotë dhe komplete. Dhe do të ndjeni këtë vlerësim dhe do të jeni gjithë gëzim dhe lumturi. Shkruani gjëra që i doni dhe punoni me atë çdo ditë. Do të surprizoheni. Dhe nuk duhet që të shkojë orë, mund të jetë 5 ose 10 minuta. Dhe kjo do të sjellë transformime të mrekullueshme në jetën tuaj. E përsosur. Edhe një herë. Dhe ju e dini situatën tuaj më mirë se unë dhe çfarë do që të zgjedhni, është okay me mua, sepse është jeta juaj, sepse unë bregosem, por jo aq shumë, sepse ju duhet të merrni vendime. Unë jam këtu vetëm të mbjell farë, të ju inspiroj, dhe në këtë moment që e shikoni këtë webinar, ju keni zgjodhur, keni bërë një zgjedhje, që të ndryshoni gjërat në jetën tuaj. Ju duhet të bëni atë, ju duhet të merë një vendimin. Unë nuk mund të ju ndryshoj juve, unë nuk mund të bëj të shëndetshëm, nuk mund të ju bëj të pasur, vetëm ju dhe vetëm ju mund të bëni. Mos mendo se do t'a bëj një mentor ose një guru për ju. Në fund të ditës jeni ju ai që vendosni dhe kur ju vendosni, Zoti, Universi, vetja juaj më e lartë do të sjell njerëz, situata dhe ngjarje që ta bëj atë të ndodhë për ju. Jeni në shkaku në çdo kohë dhe kërkoni mençuri dhe dituri brenda jush. Sepse ju jeni gjithçka që për të cilën keni nevojë tani dhe njerëzit rreth teje janë egoja juaj, janë reflektimi juaj, të cilët të ndihmojnë ty të rikujtosh se kush je. Dhe vetëm zjerohu.
të jesh personi i cili observon në vlerësi. E përsosur. Jeni në një darkë me biznesi dhe jeni tek një mbrëmje e një bilioneri. Në këtë parti ju i keni dy tiketa, dy bileta që të shkoni në këtë natë tek një miliarder shumë i suksesshëm dhe përjetoni këtë përjetim të darkës dhe pyetja e javës. Në një dark biznesi, në qovë se ju jeni aji që e keni kryuar këtë event, ju jeni aji që i keni kryuar, dhe i keni thirrur të gjithë njerëzit të një mendje që kanë ardhur tek ti, dhe ty ke dy misafir, ku do të, cilin do të ulish më parë? Cili do t'a ullje më afer? Në qovë se je në një dark biznesi, dhe ku do t'a ullesh njeriu një cili ka rangim më të lartë? Dhe përgjigja është aji cili është afer jush. Nëse ju e keni thirrur mbretin, atëherë ju uleni afer këtij personi. Etiketa është shumë e rëndësishme. Dhe nëse do të rrethoni me njerëz të suksesshëm, ato mund të shohin shumë shpejt a e dini etiketën ose jo, sepse etiketa mund ta bëj ditën tënde ose të shkatërroj jetën tënde. Në një dark biznesi, ke dy mysafirë. Dhe ku i ulish këto njerëz? Tash një ide. Ju shkoni në kursin e mjeshtrimit të suksesit. A mund ta përshkruash sindromin e 100 majmunëve? Le të themi se të takojnë në koridor. Në këtë Bilioner Party, dhe unë të bëj pyetje. A mund të ma përshkruash sindromin e 100 majmunëve? A duhet të më ndoni, ose vetëm mund të flisni për atë pas një problem, apo nëse doni e ndetë të më ndoni, atëherë nuk e kuptoni. Sepse ky sindromi i majmunëve, ju do të kuptoni nëse keni ndryshuar vetën, mund të ndryshoni më shumë. Nëse nuk dini si ta sqaroni, atëherë kthehuni tek trajnimi i mjeshtrimit të suksesit dhe bëjeni trajnimin përsëri. Pra, sindromi i 100 majmunëve është shumë i thjeshtë. Ato e mësojnë se si një majmun e lan një patate dhe pastaj të gjithë e shikojnë se si i lan patate dhe i han, dhe të gjithë fillojnë t'i lajnë patate dhe t'i han. Sepse majmuni shikon, majmuni bën, dhe kështu filluan të gjithë gjërat, të gjithë specjet aty filluan t'i lajnë ta patatet dhe t'i han. Po çfarë ndodhi? Edhe vedia kolektive ndryshoi. Dhe u bë një zgjim tjetër, ose një software i ri, ose një program tjetër i cili shkoi në ishullin tjetër dhe majmunat tje pa e ditur filluan të bëjnë të njëjtën gjë që majmunat tjerë në ishullin tjetër e bën. Ato nuk kishin celular, nuk i dërguan letra njëri tjetrit, por kjo u bë dituri. Nëse e kuptoni këtë konceptin dhe ju filloni të ndryshoni, ose të ndryshoni një grup të njerëzve, më shumë njerëz do të fillojnë të downloadin dhe të
kuptojnë dhe të mbledhin këtë informacion. Prandaj, mos puno shumë në jashtë, po puno në brendin tënde, sepse në qoftë se ti ke 100 njerëz që vinë tek ti në baza javore, ju mund të ndryshoni më shumë jetra në jetën tuaj. Dhe kjo është një koncept i mrekullueshëm për ju të mendoni. Dhe ju mund ta bëni të njëjtën. Për shembull, shko në Koren e Veriut. Dhe ju e dini se atje nuk mund të flisni. Dhe do të ndryshoni vibracionin atyre. Ju do të keni një event në brenda atij shtetit ose jashtë atij shtetit. Ju do të ndryshoni vibracionin. Ne kemi fuqin. Në një grup të njerëzve të një mendje të ndryshojmë dhe të vibrojmë, ato do ta marrin dhe ato do të fillojnë të mendojnë. Oh, dua ta bëj këtë. Dhe kjo është bukuri. Në qoftë se fqiu yt han patate dhe atëherë, nëse ju e bëni këtë, duke ndëjtur me njerëz të një mendje, atëherë edhe fqiu do të ndryshojë. Dhe ai do të thotë, mjaft më, jam i lodhur, duke qenë i lodhur dhe i brengosur, sepse ti e ndryshove jetën e fqiu tënë, mund të bësh me familjen tënde, familja jute nuk do të përfshihet në trajnim, bëje me vetën tënde, ato do të ndryshojnë, edhe ato do të ndryshojnë. Por sa më shumë që të fokusoheni në atë që nuk e dua, atëherë kjo do të ndodhë. Vetëm vizualizoj ato si do që të jenë, si do ato që të ndryshojnë dhe puno në vetën tënde, përsëri e përsëri. Sepse çdo gjë që është reflektim i antarëve të familjes tënde jeni ju. Dhe ju duhet të punoni me veten tuaj. Dhe shembulli i 100 majmunëve, sindromi të 100 majmunëve është një shembull shumë i mirë. Dhe ajo që mund të bëni, mund të tregoni histori, sepse historitë janë gjëja mrekullueshme për të mbjellur fara. Dhe ato nuk duhet t'i kuptojnë. Mos u brengos për këtë. Fara është mbjellur. Dhe qëllimi i farës është të rritet dhe të zgjerohet dhe të arrit tek dielli dhe tek yjet. Dhe nuk ka rezistencë, vetëm do të rritet dhe do të rritet. Do ta praktikoni shpërblimin e vonuar çdo ditë në çdo mënyrë. Puno me këtë. A mund ta përshkruash sindromin e 100 majmunëve? A mund ta përshkruash historinë e Hutinit, historinë e fluturës, a mund ta përshkruash historinë e elefantit? A mund t'i tregosh këto histori që kanë vibracione qelës? Ju do të arrini aty, çdo ditë në çdo mënyrë bëheni më të mirë dhe më të mirë. Tani do ta mbyllim me një afirmim shumë të fuqishëm. Unë dua t'i vendosni duart në zemrën tuaj. Të merrni frymë thellë dhe të përsërisni pas meje. Unë jam i falendërues për gjithë të mirat në jetën time. Unë jam falendërues dhe mirënjohës për gjithë të mirat në jetën time. Unë jam vlerësues për gjithë të mirat në jetën time. Unë jam e bekuar për gjithë të mirat në jetën time. Unë ndjehem shumë mirë. Unë ndjehem shumë mirë. Unë ndjehem shumë mirë. Unë jam një qampion. Unë jam një qampion. Unë jam një fitimtar. Paratë janë burimi që rigjenerohen. Paratë janë burimi që rigjenerohet. Unë i kam të gjithë paratë që më nevojita. Unë kam gjithë shka që më duhet për të qene sukseshme. Unë kam gjithë gjë me bollëk. Dhe çdo ditë në çdo mënyrë unë bëhem më mirë, më mirë e më mirë. Unë meritoj sukses. Unë jam i vlefshëm për sukses. Unë jam duke ndryshuar jetët e njerëzve në çdo ditë në çdo mënyrë.
është dëshira ime më e lartë. Unë e ndryshoj jetën time çdo ditë në çdo mënyrë. Është prioriteti im më i lartë. Unë e dua veten time. Unë e dua veten time. Unë e dua veten time. Ashtu si unë jam. Unë e dua veten time. Ashtu si unë jam. Unë me të vërtet e dua veten time. Ashtu si unë jam. Unë e thellë në brendin time. Unë me të vërtet e dua veten time. Ashtu si jam. Unë ndër e dua veten time. Ashtu si unë jam. Unë jam i përsosur tani. Unë mund ta bëj. Ne mund ta bëjmë atë. Ju mund ta bëni atë. Unë mund t'i realizoj ëndrat e mia. Unë jam në kontroll të jetës sime. Unë mund të kem, jem dhe bëhem çdo gjë që unë dëshiroj. Unë jam me fat. Unë jam një gjenerator i fatit të mirë. Gjërat shkojnë gjithmonë në rrugën time. Dhe çdo gjë është mirë në jetën time. Nëse duhet të bëhet, varet nga unë. Dhe unë do ta bëj atë dhe kjo është e gjitha dhe pikë. Dhe unë do ta bëj dhe kjo është e gjitha dhe pikë. Unë jam e lindur që të fitoj. Unë jam e dizajnuar për arritje. Unë jam inxhinier për sukses. Dhe çfarë do që mendja ime mund të perceptoj dhe ta besoj, mund ta fitoj. Pra, le të jetë ashtu, le të bëhet ashtu dhe është ashtu. Ju falenderoj. Mbylli syt, merr frymë thellë dhe nxirre jashtë. Dhe merr frymë thellë, mbaj frymën dhe thuaj në sytë e mendjes. Compassion, dashuria dhe kujdesi është ajo që do ta dërgoj klubin ton në maj dhe merr frymë thellë. Dashuria, kujdesi, instruktimi që të ju ndihmojmë të tjerëve dhe ta dërgojnë klubin ton në maj. Dashuria dhe kujdesi do të dërgoj klubin ton në maj dhe thuaj në sytë e mendjes, mbaje mend, mbaje frymë. Kujdesi, dashuria do të na ndihmojë neve dhe të tjerëve që ta dë... Dashuria dhe kujdesi është rruga jo për t'i ndihmuar të tjerëve dhe ta dërgojmë klubin ton në maj. Dhe merë frimë thellë, kujdesi dhe dashuria është rruga jo që t'i ndihmojnë të tjerëve dhe ta dërgojmë klubin ton në maj dhe merë frimë thellë. Dhe thuaj në sytë e mendjes, unë jam paraqitja e dashurisë së Zotit. Faleminderit për shërim. Dhe merr frymë thellë. Unë jam paraqitja e dashurisë së Zotit. Faleminderit për shërimin, lumturinë dhe dashurinë. Dhe merr frymë thellë. Thuaj në sytë e mendjes, unë jam paraqitja e dashurisë së Zotit. Faleminderit për shërimin, dashurin dhe lumturin dhe merë frimë the. Unë jam paraqitja e dashurisë së Zotit, faleminder për shërimin, dashurin dhe lumturin dhe nxirë jashtë dhe merë frimë the. Unë jam paraqitja e dashurisë së Zotit, faleminder për shërimin, dashurin dhe lumturin dhe nxirë jashtë. Merë frimë the. Unë jam paraqitja e dashurisë së Zotit, faleminder për shërimin, dashurin dhe lumturin dhe nxire. Merë frimë thellë, unë jam paraqitja e dashurisë së Zotit, faleminderit për shërimin, dashurin dhe lumturin dhe nxire jashtë. Dhe merë frimë thellë, unë jam paraqitja e dashurisë së Zotit, faleminderit për shërimin, dashurin dhe lumturin. Ktheu në frymëmarrje normale dhe paraqitje këtë paraqitje të dashurisë, kujdesit që ndahet dhe zgjerohet. Kjo paraqitje e dashurisë së Zotit
duke ju shëruar juve, duke ju dhënë shëndet dhe lumturi në mendje, trup dhe shpirt, dhe të të rritet në madhësinë e diellit e pastron mendjen, trupin dhe shpirtin. Dhe vetëm qëndron ajo pastërti, ajo esence pastër e juar. Ju jeni i ndriçuar, ju jeni dashuri, ju jeni për ju kujdesen, ju dini gjithë çka. Ju çdo ditë në çdo mënyrë ndryshoni jetën tuaj dhe të tjerëve. Dhe ta sillni klubin tuaj gjin në maj, sepse ju jeni paraqitja e përsosur e shpirtit tuaj, paraqitja e përsosur e vedjes kolektive, ju jeni paraqitja e përsosur e universit, ju jeni të përsosur tani dhe ju jeni mjaftueshëm dhe merr frymë thellë dhe nxirre. Kur të jeni gatshëm, ktheheni në këtë botë dhe thoni faleminderit, faleminderit, faleminderit. Për të gjithë ju të dashur vëllezër dhe motra të xhin, nëse doni të jeni pjesë e këtij takimi të çdo ditshëm, në Google na kat dhe të ndani pjesëzat e arta, ne do ta inspirojmë botën dhe ta bëjmë një vend më të bukur. Dhe e gjitha do të ndryshoj në mendjen në botën tuaj të brendshme. Nëse doni që të mësoni më shumë, atëherë mund të më shkruani në Johan Hendrix në Facebook. Dhe ajo që tua të ndaj me ju, do të ju a jap tani, për një moment. Ja, surprizat. Është një teknikë e bukur. Është e krijuar nga Craig Wood. Dhe është shumë e fuqishme që të lidhemi me këtë teknikë.